Koncerte private, moj mam, kisha majt, veç private. Oborri i madh, 30-40 hektar, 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 hektar. Qashtu? Bari, krejt i kozit, VIP. Shërbëtore gjithandej. Që e viden. Kisha spostu pak që aty me një vilë anash që mos m'u përzi me ajkën. Të vidës një shpi një tre fshatra ma anej. Ose jo, jo të vidës ja kishim gjetë një burrë. Në fakt ja kishim i ble me pare se s'e merr kërkush ato. Ash! Ah, që jam tu paramenu veten tu dalë prej një Ferrarit. Ko, ko. Drejt e në hymje t'La Scala Milano. Of, of. Kisha knu n'darsma mo shpirti mamit. Kishë muzikë klasike. Qaq ftyrë kam moj mam, sa që vetit ja kisha bo një përmendore, ja kisha porosit dikun. Parameno publiku të gjujt me trëndafilat bardhë, fiu, fiu. Ah, më ra dikush ftyrë ma poshtë, ma poshtë. Pa edukatë publik. Oh, zoti madh. A une? Une kisha marrë një xhip të zi të madh. Ah. Edhe i kisha porosit një dy bodyguarda, di si ato arapkat mam, nëpër qendra tregtare, edhe veç kisha dalë, unë veç kisha zgjedh shto. Prada, Louis, Sephora, ata mi kishin majtë keset. Ah, shit. Qika jam me ku je? Oh, Zot. A këti historionit të unë Bobit, që i kishim Bobit? Një muze, komplet, full me libra, do tanira të kohës të gurit edhe rreq aty. O kuku, o kuku nuk po guxoj as me menu, a besa, s'po guxoj as me menu se kuku s'di. Shpirti mamit i kena hi fillit. Shumë. Po edhe nëse s'fitojnë atë paktën, Kena ëndrru me stil, po, me shije. Granem, hajde bik qëne se a jam tu u la me shampon të pija, vazdi shka po e lkura në tokë dhe më mra. Mërë. Na kthej në realitet. Të vide, bre. Loti po në kokë. Po, loti, pse, mam? Pse, mam, që ke bo synit? Fryma. Na le ta fryune, na ta fryune. Na ta pushë? A unash? Unash. Qika jam e mirë.